beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Mirëseve, desa të ulonë me këtë mikrofon të atom. Sot nisë edicioni 3 i festivalit NGOM në Prizren, sot nesër dhe pas nesër. Na trego se ka vitin e në vit, kjo festival po merë për masa dhe më të mëdha, edhe ma dje, ku në vitin 2011 është pasme, ka fillu dhe është palur nga Komuna Prizrenit si festivali. Gjara për mosovike e vitit 2011 dhe gjara vitit për vitin 2012. Në 2012. Dërsa, këtë vit? Këtë vit do të bënë është edicioni i tretë, përga ditit kam fillu qysh prej muajit shkurt. Do të thotë programi kome qenë mjaft i larmishëm, sepse do të ketë gjanët të ndryshme të muzikës, si elektronike, drum and bass, dubstep, rock, heavy metal, progressive, techno e shumë të tjera. Përveç muzikës, sot të hapët NGOM-i me një ekspozitë? Po, një ekspozitë, dhe të sot në ora 7 do të hapët edhe ekspozita në hamamin e Gazi Mehmet Pashës në Prizren, ku do të ketë një ekspozitë të fotografive, ku do të shfaqet të gjitha objektet kulturore të qytetit të lashtë të Prizrenit. Gjithashtu edhe këtë ekspozitë të fotografisë do të shoqërojnë edhe një muzikë klasike, ku do të performojnë muzicien të Prizrenas, të gjithë të interesuarit, ekspozita do t'jete hapë për 3 ditë gjatë. Dhe do t'jete hyrja falas, për në gjithë ata që duan të vizitojnë. Po, ndërko, vitin e kalum, a kini dojnë një statistikë saj për këtë vitin e kalum, sësa vizitor ka pas NGOM Festi dhe cilë është targeti dhe qëllimi i këti viti, për sa të shtohet numri i tyre? Po, prej vitit në vit, do të sa ma shumë që rritët, do më thonë, vitet që kalojnë për formimin e këtij festivali, shpesojmë që edhe numri i turistëve dhe dashamirëve të muzikës së mirë fillt do të shtohet nga përveç Kosovës dhe rajonit. Nuk e ndaj statistikë. Jo. Okej. Përveç më thënë numri i atyne dashamirëve që do shkohen për me përcjell festivalin, ka edhe vullnetar të shumtë. Po, ka vullnetar të shumtë, të cilët kanë rol shumë të madh në organizimin e këtij festivali, ku pa ata nuk bën, edhe vetëm ata e bën të mundur që qytetin e Prizrenit ta kthejnë në qytetin e muzikës për 3 ditë me radhë. Ndërkohë, qyteti i Prizrenit që shëndrohet pra në qytetin e muzikës, siç e the, dhe bendet të ndryshme, si do të jenë ndame, stage-at, skenat? Së pari, do të marim pjesë rreth 30 grupe. Ndërta jenë grupi Baba Zula nga Turqia, të cilët bëjnë muzikë duke bërë gëshëtimin e instrumenteve tradicionale turke me muzikë elektronike, reggae dhe dubstep. Pastaj do tjetë edhe DJ dhe producenti i mirë njohur nga Holanda Lensman, ku do të qëjë muzikë drum and bass. Gjithashtu do tjetë edhe grupi i mirë njohur nga Kosova Troja me muzikë heavy metal. Do tjene edhe grupe tjera si grupi Taichido nga Shqipria, pastaj elektorati intelektual, pink metal, kvartetin Pentagram, Trio Penny, Nesima Gjuni, Jimmy Hagen, Velhavle e shumë të tjerë. Gjithashtu stage-a do t'jenë aji në parkun e Marashit dhe aji në Shadërvan. Në dy stage-a po. Në Marash do të fokusohet ma shumë tek muzika elektronike pjesa? Po, dërsa në pjesë e Shadërvanit adhe muzik live bandet. Gjithashtu edhe këtë vit, si vitin e kalun, NGOM Festi do të organizoj edhe promoskenën, ku promoskena është qëllimisht për ti mbështetur edhe për ti reklamuar sa më shumë bendet e reja edhe në karierat e tyre të hershme. Kanë konkurru rreth 30 bende nga Kosova dhe Shqipria, 8 prej tyre kanë me performu dhe nga një juridikë profesionale, 3 prej tyre do të zgjidhen me të mirët dhe të të shpërblejnë me çmime duke incizuar nga një këngë në studio profesionale. Aha, do të thotë kjo do të mundësohet ty në bendeve të reja që ta incizojnë një këngë në studio. Gjithashtu janë edhe, do të thonë për promoskenën janë edhe një grupë Molokaj nga Maqedonia si Misafir Special dhe grupi Angry Youth nga Kosova. Angry Youth. Okej, sa i përket ty programit,
sot fillon orën 7, ndërkohë nesër në sa fillon deri në sa vazhdon, deri në sa keni leje që të ketë muzikën në qend të Shadërvani, sepse në Marash me siguri atje do të vazhdoj më gjatë. Po, në Shadërvani kemi për orës 8 live bandet, deri në orën 12, dhe pastaj pas 12 deri në mesnatë i kemi në Marash. Kjo do të jetë falas për gjithë. Jo, nuk do të jetë falas, do të jetë me hyrje. Domethënë bileta ditore është 4 euro, ndërsa e tër festivalit është 6 euro. E tërë festivalit për 30, a? Po, për 30. 6 euro. Ndërkohë ditore, me çka në kuptojmë? Vetëm këto në orën 8, ndërkohë gjatë ditë, sa do të ketë? Edhe në orën 8 edhe në orën 12. Do më thonë ajo vlen për tërë ditën. Aha, për tërë ditën. Në rregull, ndërsa të dielën, çka keni rezervuar, me çka do të përmbyllet? Të dielën ditën do të kemi promoskenën, që do të fillojë prej orës 2 e deri në orën të vona të pasdites. Edhe pasaj kjo është e tërë që do të ndodhë. Sa i përket akomodimit, a jeni, keni marveshje me komunën e Prizrenit, se si do të ndodhë akomodimi, apo keni organizu dhe vetë tenda të ndryshme, ane nga pjesa Marashit? Po, si vitet e kalune dhe si vjet dhe thët kemi edhe kampin, që është bus lumbardit edhe nata kushton vetëm 3 euro. Nata për person? Për person. Në regull, shumë mirë. Atëherë, si u quajtë kjo bendi Baba Zula nga Turqia? Janë Sonte. Po, Janë Sonte në nga emrat më të mëdhej që keni sjellë për këtë festival, saj për këtë bendeve të uja, ndërsa Troja... Troja do të jenë nesër, dhe Sonte është edhe DJ nga Holanda Lensman. DJ nga Holanda Lensman. Ndërko, a ka ndonjë, me qenë se këto në pjesën e Marashit, a ka ndonjë restrikcion të atyre që duan vinë që në një mosh të caktumë, nuk lejohen me qenë pjesë festivalit. Muzika nuk ka mosh. Po, e pjetë? Pjetë dhe ato një zgjede, në cilët janë të interesuar. Aha, në regullë. Faleminderit shumë që ishe mësafire, suksese, ne do të apërcjellim këtë gjallë dhe do të apërcjellim ditën e hëndë, një reportajë rreth edicionit të tretë nga festit. Faleminderit dhe njerë, i lezojmë titët kryesorë.